Nga hapja dozës parë. Mos gabohem, më korrigjoni, në shkurt 2017-s. Mos gabohem. Po në shkurt. Për mosin e kokalarin. Dhe deri më sot, janë disa mira që janë hapur në 3 vjet. Sikur kjo të ishte bërë më parë dhe sikur hapja me kaq kujdes, në kuptimin profesional, jo kujdes për të fshehur gjë. Po kuptimin profesional. Dhe me kaq kohezion të brendshëm në autoritet, e përsëris autoriteti është pluralist. Dhe këtu dëshiroj t'i bëj vërtet një kompliment të gjithë antarëve. Të gjithë antarëve. Atëherë, imagjinoni se sa shumë njerëz do kishim shpëtuar post-mortum nga vazhdimi i persekutimit në një formë tjetër, në formën e hijes së dyshimit, ose më keq akoma, siç ndodhi Martin Camajn, drejtë akuzës që ishte spiun. Por, çfarë ka ikur, ka ikur. Autoriteti i dosjeve e ka vendosur një gur themeli, moral, në këtë histori të re në raport me ato të shkuar, dhe nëse e kemi thënë shpesh gjithë ne, në gjithë këto vite që komunizmi, diktatura, hapi plag thella, mos hapja e dosjeve pra shumë vite, lejoj, apo mundësoj, infektimin e shumë për këtyre plagve. Dhe infektimi shumë për këtyre plagve, shkon për te studiusve, për te ledzusve, shtrijet në shoqëri, helmon shoqërin. Ashtu si kundër, pastrimi i këtyre infekcioneve të gjithë këtyre viteve që pasuan tranzicionin, pasuan në rënjë e regjimit dhe transparenca mbi të vërtetën e asaj kohë, letëson. Herë zakonisht shumë organizmin e shoqërisë sonë si vedije edhe kryon një raport të ri me të shkuarën dhe me të ardhmen shumë më të vërtet dhe pa tjetër edhe shumë përbashkus. Kush s'ka kontrol mbi të shkuarën nuk ka shans ta projektoj me siguri të ardhmen. Kjo është një gjë që se them unë, kam thënë, të tjerë shumë më të mençur dhe vlen pas më të vërin dyshim për këtë vend dhe vlen për më tepër për autoritetin e dosjeve si një instrument kontrolli i të ardhmes, kontrollimi në kuptimin e transparencës dhe të lexuarit drejt të ardhmes. E di që u zgjata, nuk e kam zakon në fakt që të zgjatem, por më vjen mirë që Martin Camaj, falë jush, falë autoritetit dhe gjithë të tjerëve, sot arrin një ngavnjim të fundit, shpresoj i fundit. A, Simon, djajt e këti vëndit që nuk kryojnë, po unë besoj që është e fundit kjo. Kjo është më sakti, ke parë më shumë, ke jetuar më shumë, qofti fundit. Nuk i djetë. Por është një ngavnjim që i bën der atyre që kanë kontribuar që të arrijet dhe i bën der shoqërisë tonë. Se për Martin Camajn puna është më e thjeshtë. Helmi na afekton ne, afekton komunitetin ton, afekton vedijen ton, kurse veprat e këtyre studiusve, të mos më marrin për keq studiusit që janë këtu dhe që i përkasin kësaj fjale me dinjitetin e punës, flas për këta
që botojnë libra me sponsorat që ju përmënda, do bëhen asgjë, njësoj si gjethet që bije nga pema, ikin trungu mbetet. E Martin Camaj është pjesë e trungut, ta do ikin. Emre dhe tyre dhe mbaj mënda skush, dhe me këto zhvillimet digitale, nuk e dija do t'ja mbajnë mënd emrin besat dhe nipat këtyre loj gjyshërve. Po, maksimum. Prandaj, një falenderim të veçantë dhe po e mbyllë me një fjalë të Martin Camajt që besoj i shkon më së miri gjithë punës që keni bërë për të, sepse keni ndihmuar që të mos jetë si moti i lik, kështu thoshte, s'due me qenë si moti i lik, që do të thotë se të tjerët e bënë si moti i lik, a i sishte këtu që të përgjigje, me gjithse më mirë që sishte këtu se po të përgjigje, do kështë vazhduar më keq puna dhe do kështë vuajtur edhe më përdrejtësisht, por ju ishit këtu, ju e bët respekte dhe besoj që kjo që keni bërë Martin Camajn dhe shërbej si një nga argumentat që kur të ndroni jetë të paraqisni kredencialet për të shkuar në parajsë.